Këto ishin vetëm pak nga momentet drithëruese që dy të rinë nga Durrësi, Bruno Nuho dhe Irdi Kashari, adhuruan nga Serbia, ku më 9 prill fituan trofeun e kampionit ballkanik për bodybuilding dhe fizikun maskullor. Për kushtimi disa vjeçar në palestër dhe regjimi ushqimor i rreth, i dha më së miri frytat. Pas shpalljes kampion absolut kombëtar të Shqipërisë dhe Kosovës, më datë 2 prill, dy djemt koleksionuan vetëm një javë më pas dy trofe mjaft të rëndësishëm ndërkombëtar, por më shumë se sa fitoria personale, emocioni veçantë për ta, ishte ekzekutimi i himnit kombëtar në Serbi. Ishte emocion i pakrasueshëm, sidomos pjesa e himnit flamur shqiptar, domethënë shumë emocionuese, emocion i pakrasueshëm me këtë tjetër. Është hera parë që ndiem shumë krenar për veten, sidomos edhe për shqiptarët, dhe ishte një ndër emocionet më të mëdha që kam përjetuar ndonjëherë. Këndohet himni me Serbisë ishte një ndjesi, nuk di çfarë të them. Palestra për 28 vjeçarin Nuho dhe 27 vjeçarin Kashari është kthyer në një shtëpi të dytë, sepse kalojnë orë të tëra stërvitjeje personale. Për Durrës Lajm, Bruno Nuho rrëfen se ka 13 vite që i është përkushtuar sportit, fillimisht si peshngritës dhe më pas si bodybuilding. Trupi s'ka lidhur, është vetëm falë stërvitjes dhe regjimit të fortë ushqimor. Jam 100% natyral. Unë jam, në trupin e kam bërë falë stërvitjes, vullnetit, vitet e shumëta që kam stërvitje, se në përgjithësi njerëzit kërkojnë që të arrin trupin me një vit, me dy vjet, me tre vjet stërvitje, një trup për konkurim bëhet fjalë. U bëna 13 vjetë dhe kjo më ka ndihmuar që të arrij këtë dhe formë që kam sot. Ndërsa Irdi, pas një përkushtimi disa vjeçare në sportin e futbollit, u detyrua të hiqte dorë për shkak të një dëmtimi. Nuk mund të luante dot më me tokë, por do të stërviste çdo muskul të trupit me një objektiv të qartë. Unë isha mësuar me futboll, isha mësuar me një sport dhe në momentin që e lash futbollin, nuk rrisha dot pas sport pa bërë diçka. Dhe që në momentin më të parë që kam hyrë në palestër, kam thënë një ditë do bëhem kampion. Jam rrit gjithmonë me mentalitet fitues, jo vetëm në aspektin e sportit, por në çdo aspekt fushës jetës, ai kam si ego personale. Me forma trupore të skalitura bukur, ata tërheqin vëmendjen e të gjithëve. Por çfarë kanë sakrifikuar për të arritur këtë formë? Fatikisht më dashur që sakrifikoj shumë daljet e natës, daljet duke lëviz shumë, duke shpenzuar kohë me aktivitet tjetër ose me gjë tjetër në periudhën që kam qenë sport. Që është sakrificë, do të thonë sakrificë. Që së të merresh seriozisht me këtë gjë. Gjatë tyre viteve më shumë kam sakrifikuar jetën sociale, jo në shumë aspekt të gjerë, po e kam heqë jetën sociale, sepse jam përkushtuar tek dieta, tek stërvitja, tek pjesa e regjimit. E kjo gjë të bën që mos të jesh shumë social. Megjithëse janë shpallur kampion Ballkani, deri tani falënderimet dhe mbështetjen e kanë marrë vetëm nga Federata Bodybuilding dhe Fitness. Autoritetet shtetërore nuk kanë garantuar asnjë lloj suporti për ta. Përveç federatës që kemi pas mbështetje nga Federata Bodybuilding, nga gjëra të tjera, nga institucionet të tjera shtetërore, kemi pas asnjë falënderim, asnjë lloj mbështetje, si financiare, si morale, asnjë lloj pjese. Jo gjërat në mënyrë private, shpenzimet kemi në mënyrë private. Fitnessi është kthyer në një formë lifestyle për dy të rinjt. Madje Irdi pohon se i ka ndryshuar jetën. Mund ka ndryshuar komplet jeta për fitnessin, është sepse unë duke lexuar sa më shumë fillova duke hyrë te pjesa e mjekësisë, ku kam studiuar edhe për fizioterapi, kam pacientët e mi dhe për post faktit jam edhe personal trainer që kam klientët e mi që i stërvis. Si fizioterapist dhe personal trainer, ai ka një rekomandim të veçantë për të rinjt. Unë do t'i rekomandosha që vetëm të ushqemi shëndetshëm dhe sigur vetëm një orë stërvitje në ditë. Vetëm një orë. Çfarë nuk kupton kjo një orë stërvitje në ditë? Ngritje peshash, pis vrapja apo dhe ecje në natyrë? Sigur edhe ecje. Sigur edhe ecje e shpejtë, palestër, sporte të ndryshme, vetëm një orë për kushtim ndaj vetes. Do një këshilloj që vazhdoj të bëjnë sa më shumë stërvitje jo vetëm për konkurim, por fillimisht vetëm një trup shëndetshëm, pastaj nëse shef që kanë prirje, kanë i reagon trupin mirë për të arritur më lart, pse jo vazhdon si sportist, si profesionist. Pas marrjes së kupës si kampion Ballkani, dy të rinjt kanë një synim shumë të qartë përpara, kampionatin evropian në Spanjë. Objektivi i rradhës është kampionati evropian, që është në Spanjë, dhe shpresojmë që të vi me kupë. Synimi im është gjithmonë për vend parë, nëse do gjithmonë për vend parë, nuk kam synim tjetër. Me urimin për t'i parë në muajin maj të ngrenë nga Spanja trofeun e kampionit evropian,
Largohemi nga palestra ku ushtrohen Bruno dhe Irdi me bindjen se djem do të japin më të mirën e tyre në këtë event sportiv ndërkombëtar.